bëri të dashurën për spital për lotë këngëtarja. Së fundmi në Mediat Roz po flitet për ndarjen e çiftit të njohur Dua Lipa dhe Issa Kerju. Më njëherë pas publikimit të lajmit, shefi kuzhinës dhe modeli famshëm publikoi foto nga spitali. Me sa duket ai po e përjeton shumë keq ndarjen dhe këtë mundohet ta tregojë në çdo postim të tij në Instagram. Nga ana tjetër, Dua Lipa ka postuar një video në Instagram ku shfaqet duke qarë. Krahas videos ajo shkruan: "Era skapitur pas 11 orës xhirime dhe pak e mërzitur sepse unë e di se do të gjej dritë në vende ku ndoshta duhen javë që do të vinë, por unë jam shumë emocionuar për të gjithë ju, për të parë se si u ritëm dhe via e horizontit është një kënaqësi. Unë kam shumë surpriza për të gjithë ju deri në fund të vitit." Kështu Dua tregon se është e zënë për realizimin e projekteve të tjera madhështore dhe se nuk po vuan ndarjen nga Isak.